E kemi ndërprerë në këto momente emisionin Ballkan, pasi do të ndalemi tek një lajm i fundit, bëhet fjalë për një aksident të rënd ndodhur në Borizant të Fushkrujës, i cili ka qenë me pasoja në njerëz. Gjithsesi për më shumë detaje do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë telefonike gazetarin ton Ahmed Zani. Ahmed, përshëndetje, atëherë, cila kanë qenë pasojat e këtij aksidenti dhe më konkretisht sa persona kanë humbur jetën? Ndodhimi tani edhe një gjare, sa po kanë mërritur ambulancat e kryesëve të Laçit, të cilët kanë marrë 3 viktima nga një autovetur, e cila është të plasur në kryqëzimin e Borizanës me një mjet trailer, kontinjer, e ka goditur nga fatë dhe për pas të persona, në autovetur kanë mbetur dhekur. Kam sot nga policia, një person tjetër, e zërbuar në spitalin të Tiranës, po në gjendje mjaftë rënd. Po, pra, edhe njëherë, Ahmed, më fal, edhe njëherë, ndërsa ndjekim edhe pamjet e këtij aksidenti, do duhet edhe njëherë konfirmimin, pra kemi të bëjmë 3 persona deri tani që kanë humbur jetën. 3 persona, do të thotë se pesh një situatë vërtet tragjike këtu, janë mjaftë njëherë, sepse dyshohet se persona që kanë bërë aksidentin janë këtu, persona të afërt nga Fushkruja, ti shtohet që në Fushkruja, për disa kam patur kontakte me disa banorë që kanë ardhur me njëve ngjarje sa po ka ndodhur, mendoj që nga Fushkruja, janë 3 tjenë të ri, me një autovetur, Benz, më se a shofun tani, kanë goditur nga pas një kamion të alë, po janë 3 persona nga autovetur, sa po janë tjerë nga autovetur të vdekur. Sa ka që nga policia mësohet që një person tjetër është dërguar në gjendje të rëndë në spitalin ushtarak të Tiranës. Sa unë kam tani në vendgjaj ka qenë një person që ka parë aksidentin, sa personin të vdekur? 4 të vdekur. Mësohet që 4 të vdekur. Nga janë? 4 të djemë të ri. Nga janë ta? Janë nga Fushkruja. Janë 4 djemë të ri. Mësohet nga personat të afër të ty viktima që janë 4 djemë të ri nga Fushkruja, nga zonë të Fushkruja, pra ka ndodhe aktivit fatal në kryqëzimin e Borizanës, është në segmentin e rrugës Tuman, Fushkruj, në kompletisht në kryqëzimin e Borizanës ose në fshatin Gramës, pra autovetura, luktoze, një veturë, si Benz ka goditur një makinë tjetër tral me traga të Kosovës, me ndodhe të Kosovës, për të asërë më të do të ashtohë tani, po është Kosovës, të traga të Kosovës, me një kontenier dhe përpasoj 4 persona që kanë gjetur vdekje. Pra shtohet për mjet nga mjeti, viktima e 4. 3, 2 janë dërguar, 1 dërguar në gjendje të rënd, po ka vdekur sa më shtohet edhe nga banorët e zonës, në banorë që janë të afërm të familje, ka vdekur edhe 4. Kjo është vetëm po të konfirmohet nga policia. Bëhet fjalë që janë 3 tani të dërguar, po dërgohen, 2 janë dërguar në spitalin, në morgun, e Fushkrujës, edhe tashmë është nxjerrë edhe po vëllën e ambulancë personi i tretë që është në autovetur. Pra në momentin e ngjarje, sa po kam vritur unë, kanë gjithë 3 persona që janë dhe pamje klinike mund të shëgjojnë, e të pamje që kanë qenë 3 persona të të vdekur viktime të autovetur. Po, Ahmed, edhe njerë, Ahmed, ma konfirmo dhe njerë, kamioni ka qenë me targë Kosove? Po, është kamioni, është një trajler. Po, atër, kamioni ka qenë me targë Kosove, do doja dia, për fatkeqësisht për të 3 të djemë të ri pra që kanë humbur jetën, pasi jemi në shtet rrethim dhe policia ka dhënë urdhër që nuk lejohen me automjetet pra të lëvizin jashtë orarëve të përcaktuara me ligj. Këta 3 persona, nuk e di, kanë ndonjë informacion, kanë pasur autorizimin për katës, apo kanë lëvizur, si thua, me vetdijen e tyre duke kundërshtuar këto rregulla? Vini, është ende herët për të mësuar se kujt përket kjo automjet, kjo autovetur, edhe këto persona, po këto persona si pas të afrë të të janë nga Fushkruje, po endë nuk dihet se kanë pasur dhe drejt televizin me të sëmen, të ato stratës. Atere, do të toja, automjeti është një trajl me targën Kosova 01-356 në D, është trajl një kontinjer. Ndërsa, autovetura mund të ashtu dhe nga pamje filmike që e kam dërguar unë, me njëherë pas në gjarës. Është një autovetur luksoze, bëtë fja një autovetur e gogëllë, ti Benz për që kanë qenë duke lëvizur për 4 persona. Pra, tu është zona, është tani, është, sa po kanë dërguar edhe
e viktimin e tret, tashmë është formuar perimetri nga policia, në ekspert policis, kam përdi të vendjare një asporit e polistore, e sa kaj që edhe banorët e ornjës e afën të të viktimave, i po largohen, po tashmë policia, zja fikset, kanë izoluar të vendit për të marë masët për të bërë ekspertizën e kësa njëjarë. Po, dhe thot që është një njëjarë e vërtet e rëndë, autovetura është kapsuar dëmtime të rënda, dhe thotja. E dhe për pasoj, bëhet tja që janë tre persona, djenë të rinë që kanë... Gjithësia, me të fatkesia me madhë është tre persona të vdekur, pa çka i kanë dodhur autoveturës, por gjithësia do doja ta konfirmoj edhe njëherë, Ahmet, janë tre persona, të gjithë pra këta janë persona nga Fushkruja dhe nuk kemi të bëjmë me një kalim të personave mbase tentojmë pra nga vendet tjera për të futur në mënyrë ilegale në Shqipëri pasi edhe kufit janë bllokuar. Pra janë të gjithë nga Fushkruja apo jo? Doja të thojë edhe për ta bërë çka për të rishikuesit tanë. Që kanë ndjekën tashmë në këtë ngjarje që ka ndodhur në segmentin e rrugës nacionale Tumë Fushkruj në kryqëzimin e Borizanit, ka ndodhur një aksident fatal që përpasoi tre persona të vdekur, janë gjetur në autoveturë. Nga sa më shumë policia, një person tjetër është dërguar me mjetet private në Tiranë, por sa më sot nga banorët që janë të afërm të këtyre familjeve që mendojnë se janë nga Fushkruja, ka vdekur dhe i katërti. Por kjo mbetet për të konfirmuar nga policia rrugore, të rendit dhe ekspertët që tashmë janë në ngjarje. Autovetura që ka pasur goditjen është një tipë Volkswagen, është Opel, është një Opel me zëra AA848ZZ, edhe e do të përshqisja. Është Opel luksos AA848ZZ. Kjo është targa e makinës ku motorin 4 të rinë që aksiden ka qenë fatal, ku kanë hongur 7-4 persona, ka hongur jetër, duke e goditur një tral me tagot të Kosovës dhe të pasoj kanë ka patur pasojë mjaft të rënda edhe 4 të rinë, nga Fushkruja ka hongur. Kuptoj, Ahmet. Mirë, Ahmet, unë falenderoj, po, të falenderoj për gjitha informacionet që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishe me gazetarin tonë Ahmet Zanin në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Borizan, në afërsi të Fushkrujës në rrugën nacionale, ku si pasojë përplasjes së dy mjeteve, një automjeti vetur tip luksoz me një kamion, përpasojë kanë humbur jetën tre persona, ndërsa një i katërt është transportuar me urgjencë nga persona të tjerë për në spitalin e traumës në kryeqytet, ku ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Vjojmë sërish